Mëngjes apo darkë? Darkë. Bjonda apo bruna? Sa rroj sheli dhe ne këtu të rrocin. E Bjonda apo brune, nuk ka rëndësi. Bjonda apo brune, bythën vaj. Jena ti zemrën e madh, unë dhe binjakët jena emocional, apo jo? Jo. Jemi. Jena shumë Jemi, jemi. Good girl apo crazy girl? Crazy. Crazy. adrenalin. E të çmendur për ty apo të bën ty ajo të të çmendesh? Ë, Të them drejtën janë të dyja. Të dyja? Po, Adrenalin pra thet. po, të dyja. Ajo që të sfidon ty apo ajo që të bindet më mirë stresi? Ajo që më bindet. Nuk më duket shumë e sigurt për këtë, po gjithsesi. Stresi performanca apo personaliteti? Personaliteti. Ua. Pa tjetër. Ore, duket mua.